Partia Demokratike konteston disa pika kyçe të ligjit themelor për zbatimin e reformës në drejtësi, siç është ligji për ngritjen e institucioneve që do të luftojë krimin dhe korrupsionin elitar, i quajtur ndryshe SPAK. Ashtu siç operoi me ligjin e vettingut, opozita ka shpallur 21 amendamente për ligjin e SPAK, duke hyrë në një kurs të ri përplasje me misionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në Tiranë, të cilët kanë hartuar dhe rishikuar nismën ligjore. Amendamentet kryesore të Partisë Demokratike fokusohen tek Byroja Kombëtare e Hetimit, struktura që në bashkëpunim me ekspertët e FBI do të hetojë krimin dhe korrupsionin në nivele të larta. Opozita e konsideron të papranueshme Byron e Hetimit, sipas parashikimeve të ligjit të ndërkombëtarve. Kontestimet e ekspertëve të opozitës nisin që nga emri i BKH, që sipas Partisë Demokratike duhet të quhet Njësia e Posaçme Hetimore. Por neni 4 i ligjit sipas variantit të misioneve të SBA dhe BE parashikon që Njësia e Pavarur Hetimore do të quhet Byroja Kombëtare e Hetimit. Po ashtu, në dokumentin e saj, opozita kërkon sfumimin e rolit dhe uljen e forcës hetimore të Byrosë Hetimit, strukture e cila duket se ka trembur një pjesë të politikës shqiptare. Konkretisht, Partia Demokratike shprehet kundër përbërjes së Byrosë Hetimit nga shërbimet të policisë gjyqësore. Te ky parashikim, opozita sheh rrezikun e kapjes së Byrosë nga qeveria dhe përdorimin e saj kundër kundërshtarëve politik. Për më tepër, përfshirja në përbërje të Njësisë së Posaçme Hetimore edhe të shërbimeve të policisë gjyqësore krijon kanal të gjerë të ndërhyrjes së qeverisë në një PH, sepse shërbimet e policisë gjyqësore nuk janë gjë tjetër përveç se pjesë e policisë së shtetit, pjesë e pushtetit ekzekutiv, thuhet në opinionin e Partisë Demokratike. Ndërsa drafti Euralius dhe Obdat parashikojnë që byroja ka në përbërje të saj shërbimet e policisë gjyqësore, ku të dy strukturat veprojnë vetëm në ndrejtimin e prokurorëve special të prokurorisë së posaçme.